E, Blioni që fillimisht tam se padash që ti ndaj komunat në komuna transishme dhe më pak transishme, ose në zgjedhje komunale transishme dhe më pak transishme në këtë mes. Me gjitha tonë duket si kur dy komunat kryesore në Kosovë sot po shëndrohen Prishtina dhe Prizreni. Mm. Dhe këtu është beteja kryesore e liderve politik dhe jo e figurave politike të cilat garojnë, kandidatve politik që garojnë në këto komuna, dhe jo programet politike të këtyre kandidatve për këto komuna. Pra thjesht jemi po i kategorizojnë në këtë forum për arsye se shoh që për shembull në Prishtinë ka një koncentrim shumë më të madh, po ashtu edhe në Prizren, dhe kryesisht të forcave ose të figurave kryesore politike të partive politike në këtë mes, kryesisht të kryeministrit të Kosovës dhe kabinetit qeveritar. Po thoni që po e investojnë gjithë kapitalin e tyre njerëzor në këto dy komuna. Po, sepse këto zgjedhje posaçërisht në Prishtinë dhe në Prizren janë shndruar në betejë politike të kryeministrit Kurti për të dyja qendrat. Dhe në njërën komunë është në këtë garë, siç po e quani ju me LDK-n, derisa në tjetrën me Partinë Demokratike të Kosovës. Kjo, si mendoni që do të shkojnë zgjedhjet në këto dy komuna, meqense i përmendët? Po, të dy komunat janë transishme, po shoqërisht për vetë vendosjen janë transishme për të ruajtur bastionet e ty në politike, dhe transishme edhe për partitë e tjera politike për të arrozuar njërën ose tjetërën qendër. Tani këtu është dhe thash beteja personale politike e kryeministrit, po aq sa është edhe beteja personale disa prej liderëve tjerë politik, në këtë mes edhe të liderit Lidhjes Demokratike të Kosovës e edhe të atit të Partisë Demokratike të Kosovës. Po jashtë akrit kësaj, unë fola për kandidaturat dhe për programet politike që paka shumë kanë pak rëndësi në këto zgjedhje dhe edhe të 17 tetorit, por edhe në pjesën e dytë, do të thënë në kuadër të balotazhit, dhe unë nuk shoh që mund të ketë këto programe të tyre mund të kenë shumë dikem gjatë kësaj periudhe. Ato janë shpalosur në periudhën e tetorit, para tetorit, ato kanë pas më shumë vlerë në atë periudhë. Çka do të ketë ndikem, zotë vllaju, nëse jo programet? Jo, tash është kryesisht lideri politik i partisë politike dhe jo kandidati, për arsye se tash po e marr kështu më thjesht. Edhe kandidati për kryetar komune i vetëvendosjes në Prizren, edhe ai në Prishtinë, kanë bërë gjitha shpresat e tyre në mbështetjen që kanë prej liderit politik partijak. Dhe më thonë, në këtë mes të Albin Kurtit, dhe e din që forca politike Albin Kurtit edhe me shkurtin e këtij viti, po edhe më vonë, është paq e madhe sa dhe edhe në ditët e sotme. Mm. Dhe të ne jemi sinqert në këtë mes, kryeministri mund të luajë një rol shumë transishëm dhe shumë të madh për mbledhjen e votave për këta kandidat. Po unë do doja që më shumë të shihja, për shembull në Prishtinë, kandidatin e lëvizjes vetëvendosje Arben Vitin, dhe të shoh për shembull edhe kandidatin tjetër në përballjen e tyre të Lidhjes Demokratike të Kosovës për Parim Rama, në përballjen e tyre të drejtë për drejtë, në përballjen e programeve të tyre dhe jo në përballjen e liderëve të tyre politik. Pra thjesht jo të flasim me përmes qoftë edhe përmes atyre viteve që janë për mua pak banale, bizare, por përmes programeve që shpalosen para qytetarëve për tregu se ku dojnë me çu Prishtinën. Tani nuk them që duhet të tanoj unë personalisht nga njëra ose forca tjetër, nga njëri ose tjetër kandidat, por unë ende nuk e kam pani diçka që Prishtinën do të mund të shëndronte në një qytet ashtu si shtot, për shambull, kandidati vetëvendosjes tjetushme, për nësy se programe i ti ose i të dyve së bashku nuk ma jep në tonësi, nuk ma jep shijen e jetushmërisë në Prishtinë, por më lënë të kuptoj që neve por i kthehemi sërish në vitin 2013 dhe jo në 2017, por në 2013, kur neve ende duhet që të vazhdojmë të merremi me çështjet që cilat kanë qenë që në atë kohë çështje themelore për Prishtinën. Mm. Pra, në përgjithësi, po them, këto janë dy qendrat kryesore sot për sot, të është në që se duhet me thonë që qendrat e tjera janë më pak transishme, atër për përmendi jo më pak transishme në të rrështë Gjilanin, një prej komunave për cilat unë mendoj se Leviza vetëvendosje ka vënë një prej kandidatve më të mirë dhe i sot. Do të flasim më pastaj edhe për komunat që
po quen, po konsideruan si më të mëdha e më të rëndësishme. Ndërkohë, zoti Gashi, me qenë se përmendi zoti Vllahiu prezencën e kryeministrit në fushat, sidomos në këto dy qytete, Prishtinë dhe Prizren.